Mirë, Allah ju shpërblef, më pasë është të pyet i aradhe që dhe kështu nga i njëti të reshikuës. Dhe vazhdo në të të thotë dhe a bën që emrin Unesa e tjale e më vajzëson. Pas i kam të gjuar thotë më duket nuk jam i sakt se një djetar i njohur, pra i quajtur me emrin Unes el karni, edhe e thot a ka diçka problem a ja hub kuptimin në qoftë se ne e marrim këtë emër për vajzë. Po këtu duhet një, një shalim po. Ë po. fillimisht do thot për sa i përket emrit Unesa, do thot emër vajze është gjithashtu emër i përdorshëm dhe e, me të emërtohen fëmijë vajza dhe kuptimi i kësaj këtij emri është do thot e, e shoqërueshme. Do thot një personi i cili është do të thotë mjaft shoqëruarshme, do të thotë këtë kuptim e ka. Kurse tek Unais al-Qarni si po thuhet do të thotë në pyetje është një gabim se personi për cilën po pyet do thot apo dietari për cilën po pyet do thot ky pyet nuk nuk është Unais al-Qarni po është Uwais Uwais do thot al-Qarni që është një një tabin do thot një nga ata njerëzit të cilët i kanë taku sahabët dhe nuk e kanë taku nuk e ka taku pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe ka qenë një njëri mjaft i arritur do thot i i devotshëm dhe për këtë fakt edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka paralajmëruar do thot për devotshmërinë edhe për për besimin dhe për kushtimin që e ka ky njeri, do të thot, Weiss al-Qarni, është një histori e gjatë, do të thot, mos të futem do të thot në në shpjegimin e kësaj, por vetëm desha të bëj sqarimin se ky personi e ka emrin Weiss al-Qarni, çka teknikisht si e emërtim zakonisht përdoret emri Vesel, do të thot prej fjalës Weiss, që është bëjë do të thot një lloj deformimi, do të thot jo i qartë dhe e drejta është uvejs. Kjo e ka emrin uvejs e jo vesel e as unejs. Zote e di mësë mire. Mirë,